Këtu jemi në rrugën Skifteraj Stubull e Olt. Është së është mesi, po onë pjesa e Skifterajve. Këtu jemi në këtë rrugë për ta treguar qeverisjen e kryetarit komunës së Kolehaliti në këtë tender që ka qenë në 2019 dhe me 25 korek është në nënshkru kontrata me kompanijën Arlindi SHPK nga Ferizoj, ndërsa punimet i ka kryer Pro Group, një kompani që e cila thjesht gjitha punimet i kryen në komunën tonë. Kjo rrugë është vetëm modeli, do të thotë një prej rrugëve të modelit të qeverisë së Kolehalitit në komunën tonë. Thotë kjo rrugë është përoru në nëntor të 2019-s, ndërsa në muajin prill ka qenë thuje se tërsisht e demolume, shkatrume. Edhe pse ka pas pranim teknik, ku në nëntorë është bërë përurimi rrugës, ndërso në pranverën e vitit tjetër pasus, në 2020-ën, pa i po 6 muaj, rruga ka qenë e shkatruar. Vlen me cek, me përmend se në këtë rrugë, për mes kuvendit komunal, ju ka nda si projekt i kry, të kry me pranim teknik, i përurum, edhe mbi 63.000 euro shtesë. Ju keni po se si është rruga e demolume, e shkatrume, të të krejt asfalt është i krisur, i blum, ma pak se 2 vjetë, po të njëtë në gjendje ka qenë edhe ma shumë se 1 vjetë, të thotë pejtashtit, që i bjenë mas 6 muje, na kemi fatat në ndryshu, kemi po, kemi reagu edhe si opozit, ne si levizjeve dhe ndosje, por ata si në shumë projekte, edhe në këtë projekt, të punimet që i kanë bu shket e shka, pa i respektu standardet e kërkurë dhe të paraporën në projekt. Në përgjësi punë në Kolehalitit e konsiderojmë si punë të papërgjeshme, duke mos e respektuar edhe ligjin, nga se në komunën tonë shumica e projekteve, si do mos investimet kapitale, shumica për tyne nuk kanë pranim teknikë.